S'ka mi bo more Tina, s'ka mi bo prej se ardha. Veç probleme, veç telashe. Ma prishi me punë e me çapota ma prishi. Kape ti çun edhe e pituj. Delëm prej hotelit. Qa ki mësh? Qa e tranu la, ki fel në gryt? Orë ti, ma ke këty jetën 360 shkollë. Ke shti me vjën, ke bo hajnë. E spituj, por e ki gjojnë një sel tjetër, e spituj. Qa gjetë mëre, ej! O Dardan! Ball mirë më konë që atë, armasur këm dit me lidh. Knau, këtë punë ti këm dit. Bile këtë ngrit në detyrë shefi. To, bre, po dyqysh s'peti. Përveç u ftof edhe sjellët shumë që det, shumë edhe gjithë dyqysh i ka dhe arsyetime të njëjta, po edhe në folëm 2-3 minuta, ma bën se po folës që shto. A ma një cigare? Sa është që të s'lon? Qes, kejt jashtë e qes. Pjo borre. Alla hila ashtu të ardhë marre, që s'po të vjen marre në qëtë mënyrë mi që shokët e tu më më provoku mu. Cilën shok mëre? Urdhna, cilin shok? Më jepja 35 vjetë që ato, se janë dy vetë ata. E bojnë për gjysë po thua? Po, mëre e bojnë. Hala i sultani, qysh është marak pare, koko. E që u pi vend këtu, vlla, s'jam të dita s'ka jem të shkuna, që jam të bëu. Sultan, ku na ke shti, me sultan. E mos thuj, ku na ke shti se vetë i dosht. Ti ku i ke dhe ty parët, jo veç mu. Unë e mangup nuk jam. Për fukarallak kisha nejt në Kosovë. Atje kom fukarallak me shit. Unë e këtu i marrë me bo pare. Amo, veç mos jam shteni me lind, se s'muj me lind, edhe atë punën e femnave nuk e bëj. Ke ma se po fol shumë, po bosh i madh, merre që të qonë, edhe të hefim adresën, atëre dërgoj që ta dhe folim ose djeta. Veç negativ, të ma mush truni negativitet, o vlla. A e di që dje kom pos me një prufë s'kom mujtë, o vlo. Pse vlla më nervozon, ti kom ja po të bësh me të bo mirë. Po për që ato pore me ka ame, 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 Do mia janë, s'ko lidhje. O që të qante, mërës ma i tash të ta qim sa të nonë. O ti në o birë ka të më në shtim burë. Was ist los? Warum macht die Stress? Wo ist meine Tasche, Bruder? Welche Tasche? Meine Tasche, Bruder, Hör lass mir hier. zu! Nicht so Stress machen hier, hast du mir verstanden? Çka tha be birë? Po sa është pe bjen o birë? Por një thanë, por një thanë. Nee, muss, muss man nicht. Muss ich schon nicht gehen. Ich war so civil. Hallo Jungs. Kommt ihr von Alban? Ja? Habt ihr was dabei? Gib mir die Tasche. Nein, anrufen Alban. Okay. Ruse ka vend. Do ketë bordë. E të ca më të që. Atë se merren ta tipat. Foli ma vonë. Haj. Ku je mor Alban? Që po bëjsh? Du erta? Erdhëm. Punën e krytëm. Ja po njeva, shumë mirë. Që tash bërim ke knos, e para herë që ki bo një punë që është duhet. Po atë këmë thonë me, nuk jam i baushtellit. Në baushtell kom nejt me gisht në gojë. Po, po në ditën. Po këtu për pare, tash. E ki këtë një. A mund se ku, a këto se kësha di qa këndojë, moti me pa ditë kësha fillu më ta. Ish fort. Tash, pe din, do më thonë, na punën e krytëm. Po, me shka erë tash tu? Herë mi morë pare, që shë çka erë. Sa po, Pare që e këna kuj punën. keme tu, kemi tu, ka që përdhit ca jure, por s'ka. Me së ajo kom veç provë, më qyrë qa po bëni, apo mund me kry puna, jo, a. Tash kem fitu dhe besim juve, po e tonin kom fol. Pa punë sa doni, i qajnë i zëtë, më me vështë. Pa, që si he jo konë veç kështu, në këshyrë, a jeni tak për të puna jo. Që ju dhe idea për vetë një punë po shtelo njerëz. Alban, e din fort mirë se çdo punë që kryhet, do të më pagu, Alban. Po, ama që kjo puna nuk paguhet, e din pse. Se ja kum, edhe juve ju një mua dikun, edhe janë një mi një. E Alban, na këtë punë e këna vo për pare, dhe na shta bojna për. E këna vo për që. Po po na, po dhe vazhdojmë, s'është problem. Më thonë që për se punën e parë që e kry që tash nuk ka po. Ja, ja, ti, i portë në na e vonë, edhe mirë bile, edhe na, edhe si kum bëhet. Por të vesh, unë e shqipëm të të folë, pare s'ka. Qysh s'ka pare? Në më thonë, turën e dytë vazhdon me lek, tash s'ka. Alban, na nuk dolëm prej stuhit, pa na e do pare. I del edhe E, ka dalë, Alban, të dalë. Dardan, po u vë të thonë, Dardan, leja pare të burë. Leja se i marim tjerat. E ka dalë ti, o Alban. Dardan, o burë. Hec mas, o burë. Shko launa pa i kare bona mërë me juve. Shumë tuca koke. Qështu bëni ju a? Më ma up mollin. Ju të vengohëm plum më gjujt. Mos më dorëzu ka s'kollaj. Normal që e dhonë paret. Hesni më shkojmë t'i nxeri paret, ja për juve. Tash e në e pare. Oh, ku jeni ku dosha? A më dojt? Ku je bosi? A jeni? Qysh je? Qysh e ke tipi? Qysh kam? E mirë? E Alban, Valla të fort jeni. Bravo. E kështë kry punën mirë. të këtë valla. Keni nisa dhe ju që tash më kap, ka dal dal. Qyre, tri rroga për herë e keni fitu. 15 kokra. Ngom Alban, na e kena dhe një problem. Na kem punu të te atje në Baushtelle, te na kimet do pare borxh. Ka një rrogë neve dyve. Kështu që i shkon mirë me na ep edhe që ato. Edhe një 5.000 euro duhesh me na ep. Ja kusha dhonë, po s'kam, kush tash për momentin. Bo lajta, as mos mi ka dhonë. Ti e din Gjermani ta vanohen, ta Gjerman të kanë qështu, ja mi dha, ja s'mi dha, ja më ky, ja një. Shtë edhe pak e shtynë në najditë. Ti ja ti burë, s'kem ku me shku na bashkë po punojmë. S'kam ku shkoj. Ja. Nga Alban, a për bojna një pazar edhe? Hajde me haj. Ë, neve është të na dosh një kerr, se na pa kerr s'u muna me funksionu, me bicikla, për shembull. A po na shet që kerr? Sa po na i shet që kerr? 5.000 euro. Hajde, hojri një pofshëm e moj rruga ti kur të qeta Gjermani. Që që të levergjitja, keni nisë ka shereta? A ndryrim kjerre, Alban? Hajde se një shimi apet na. Hajde, A, në, në. hajde ikim. Haj. Haj. Diçka dole, a? Se dhe dje parje keni ngroh bicikla. Që lenga reca, nuk e di që që kam një dalë që kjo, horus kam një dalë. Hajtë që ju kalzoj në juve. Edhe me kerr, edhe me pare, oh, oh. O Maraki jam është me djek që do fort. O kur nuk e haroj që më ka bu ki mu m'Baushtell, e din ti vetë. Po të më djek, jam morë pare, jam morë. O ja, hiq ma shumë po du, këta me mujtë e zhbi kompletën. Ja, më është të ma patru shpirtin. Ani me nej kjo që nësë si dim të sane, veç kyqen. Mësohet. E shokja. Edhe unë e di, e di që ai nuk është njeri i keq. Se kër ti e din shumë mirë që kërkush s'mundet me njoftë ato ma mirë se unë. Po normal. Diqysh jena rrit bashke, amo shumë qëto sene. S'di për diqysh veç, ja kom nis mu lodhë. A din qëto me të kallzu drejt, ja kom nis mu lodhë. Mas unë s'jam tu mujtë me kuptu as ty as ato, ti e di që s'ki faj te kurgjo. Ato s'jam tu e kuptu as unë. A din qysh? Mu, dy, ka, i ka ndodhë diqysh shumë sene. Kohëve të fundit s'pe di as a jom bashkë me to, as a s'jom. Qysh po që ashtu është, as nuk edhe realisht as nuk është që jam lidhje me to, as nuk është që s'jam ki kështëll, apo din amo edhe nuk po arrij be me kuptu. Diqysh që sa edhe halo asnjë sen ma i vogël s'ka ndryshu. Qa mund të ti me bo? Valla, një të më ngu Se s'pe thirr mi thonë që kishe demek e familja jote ta kanë që naj djalë, po dojnë me të feju, me thirr, me kqyr qa po të thot ai. Po, se s'pe di, po për të me që po i... Sa është amo ngëm, mu veç po më vyn ai, qysh, mos me m'lon as knej, as anej, apo din me më kallzu. Po për çata po tham, për çata po tham thirre, thuj, që demek e kishe babët, po pranon që, që ta ka gjetë atë djalin. Qysh po thonë mi thonë që të shpis ma kanë gjetë një djalë. Po edhe ti e kishe po dush mi thonë që po. Në, po, nëse ai ma bën, as nuk i kallzu ti që i në lidhje. Anit, nëse të thot ai jo anej jo knej, ja nis me ta pshtjell, dije që nuk të don, se një moshkull që të don, bën çmos për ty. Nëse ai të don, ja nis të thot qysh kallzoj familjes për mu, tregoj që je me mu. Edhe të don o vlla. Të bën çmos që me të pas ty, nuk e ke dorë kurrë. Sado që me të thonë ti familja. Po di, ashtu kështu se shumë kam një zgjedhje tjetër, po... Veç me provu. A mundon një mashkull që e don dikan kurrë s'e do që pa marrë parasysh çka E di ndodh. unë ato, po di qysh që shumë... E për që ato po të tham. E sana. Për që ato po të tham, thirre, provoje. E ma le të ki edhe ti, se edhe ti kemi ta stani e s'kni. Si ai si ti. Po, veç me provu, vëlla, ashtu kështu se shumë kam e naj sen tjetër, apo din. Po provoje. Edhe, s'kam i diçka që s'kum provu, apo din. Kam marrë çka. Bash po du me ditë që po është reagimi tina. Edhe unë po du me ditë, po. Po bo, në anit. Po, po. Pe provoj dal ku dal. Ashtu kështu, ai zgjedhje ma të meqme nuk ka, mbili kështu e di përfundimisht. A është as është edhe, vazhdoj jetën teme, apo din. E, nejse. Ti qa bune? A, që, që po të kisha s'di. A ja fole? Pe din kanë tradhtin se unë e hiq. Po, s... Qa s'kallzan dhe tash sho punon, apo Po ja fola, bre, ja fola, se s'mo isha se e du, Allah. O, a je bë normal, kuku. E kom dit që ki me bo qëtë sene, pse? Po e du. Po e qa... Po atë ka dosht ai ty? Jo, s'ka dosht. Me dosht nuk të kish tradhtu. E, Po di Haj ka do ma një, një arsye të logjikshme pse? Po di qysh jo mësu me to, s'po më me besu që i bën ai qëto sena. Pet po më bind ai fakti që si bën ai qato sena. Po, a, se bën, amo e, e ka bo. Hajt kallzëm qa të ka ble. A të ka ble naj sena? Jo. Mos ma luj, bre. Hajde de kallzëm qi. Po kallzëm, hajde se tash e paske bo punën, që e paske bo, a vedin, s'ka mo çka të bëj, po bile Amo, kallzëm që shukom Ja kom folë se kom menu që nuk i bën mo qato sene. A shpresoj që nuk i bën mo. Pa njeri që e bën një herë, ko me bo E gjithë. di, Sa i mas pari, vetë, veç menja që i ka shku, do me thonë që ajo është qese. po s'po muj me pranu faktin që ai ka bo qato sene, alo nuk po, ai po më bind që si ka bo qato sene. Ai ke po që për një me që aty po lidhet kur e don dikon, a pet, E që të ka thonë, zamër në koni pitë. jo, zemër ma ka bo, Që jom konë në qaj. E kush u konë djali mi Gjestina, mos fol me pa lidhje. Ku, ku më lujte, o zot. 15.000, jo. Shumë sultan. Shumë, ama shumë lehtë bre dyqysh. Me një dërgesë, 15.000 euro. A tho sultan, ka më na jetë gjithë që A në nësë por, më nësë i bo njëri që të Ka 15.000 euro. A më në e Dita. 15.000 euro dita, dy ditë, 30.000 euro. Muji shumë. Shumë. A s'o kam besohet, atë me të kallzu drejt. As po më besohet, që mi ka 15.000 euro për një ditë. Po një mësuar për mi leke dikush 1 euro bakshish. A di çfarë gëzimi e kish ai? Isha 1 euro. E nxira autobusin me shku në shtëpi. Për dy ditë. Që tash, 15.000 euro deri në Zvicër. Sultan, a vojna një qka? Po e dërra. A i qojna ka 5.000 euro në Kosovë. Sa ashtu kështu ka nevojë të shtëpisë. Vëlloj edhe diqysh kush s'ka mujt me qu për shumë pare. A din, gjithë ju kom qu ka 500, 600, gjithë e lo veten keq. E një qu diqysh shumë, me thonë, merre në ulla jem, blej çka dush. Apo sef me ble një shporet, qëta shpërdimin të kemi ble një shporet. Me thonë, blej shporetin, blej dhe drut. Po po bre vallaj qysh e u qojnë? Po në në Kosovë për një rrogës temi në mbarë. Unë e di që kur jam ardhë kënej, atje i kom lënë pa rrogë. Unë e folsha me nonën tem në telefon. Ajo më thojke mire nana. Po e di që më ka rrajt, vish mos me mërzit mu. Tek e fundit na, për qitë punë jena dalë. Po se di be Sultan, m- mos po menojnë ai sembre, a din shumë pare diqysh. Po qa kanë me mendu fukarallaka nej? I rrejmë, i thojmë po punojmë të zezën, po marrim pare më shumë, dhe kaq. Jo, e që ashtu të mja bo, tek e fundit thojnë ato, këna punu në zezën a diçka. Ty i bes ka që atë. Veç thot, ishallah të runë zoti, djali jam e të hecin punë që shto ma. Po, nuk është problem, moj cik. S'kam ku, më shatë vota. Hajde, hajde, të kom. Me valla, me te. Ha, Alban, hast du mich verarscht, ha? Deine Leute waren das, ha? Was geht, Mann? Hey, Bruder. Denkst du, ich bin auf den Kopf gefallen, Bruder? Um was geht es? Das sehe ich nicht. Diese Chwate Scharmuta, die bei mir zu Hause reingekommen sind, waren deine Leute. Nein, Mann, das waren nicht meine Leute. Ich habe doch gesagt, sonst würde ich nicht zu dir kommen. Ich kenne die Leute nicht. Wallah, das waren deine Leute, Bruder. Ich habe meine Leute überall. Hast du verstanden? Khalik Allah, nicht Allah. Wallah, Bruder, ich weiß es nicht. Hör mir zu, Bruder. Ja. Ihr seid bei mir zu Hause reingekommen. Frau, Kinder habe ich. Es geht um Ehre und Stolz. Weißt du, was das heißt bei uns? Ich weiß, ich gebe dir da vollkommen recht. Das verstehe ich. Aber ich kann dir die nicht nochmal bringen. Denn so ist Nein, nein. Ja, was willst du? Was soll ich machen? 200.000 Euro. Woher? Wie kommst du auf diese Zahl, Mann? 200.000 Euro. Du hast zwei Tage Zeit, Kollege. Gehst du zu Toni und kannst da holen. Zwei Tage sind zu Da hast wenig. genug Geld. Zwei Tage sind zu wenig. Zwei Mann. Tage. Zwei Tage sind zu wenig. Wenn nicht, dann siehst du, was passiert. خليك هلا مش هلا امشي يلا zwei Tage. A Toni e bojsh bëshnet qëtë bela tyne. Toni këtë bela, se na shtine, po këta djemt nuk e din hala me kanë kanë punë, se ju kallzojnë këtyne mi ashap. Dardan, duna me shku dhe në Kosovë, gjithë qysh. Se që bo? Që ndodhi tash? Më thirri femna e në telefon. Edhe më tha që familja vetë po dojnë me feju. Çka? Ngan, Sultan. Nëse ko ka puna që është të vra, po vjedhën me ty, shkojna bashkë. Ja, ti s'ki nevoj me. Ja, ja, kam nevoj me orë. Shkojna bashkë, në plan vetë. Dardan, rriti këtu, unë e shkoj vetë edhe i kry këto punë. Unë e mira me ta. Qa ki mene me bo ti? S'di qa ko mene me bo, veç diçka ko me bo. Mos e s'e din qa ko me bo, bi edhe edhe bojna planin bashkë. Tash me farë plane, peshaj që s'pe kem problem. Po s'ka nevoj, Dardan. Shkoj vetë i kry këto punë. Sultan, të kom thonë një herë, të kam shok. Shqiptari kur ta jep fjalën nuk e kthen për mas. Shkojna bashkë, edhe i kryjmë punë bashkë. Të kam dhe asta jath. Qa kena bo na bashkë të në kohën dhe tash? Kena rrej, kena hongër rrej bashkë. Kena i bashkë, kena vjell. Kena një pore bashkë. Edhe bashkë. Po hina edhe në burg bashkë. Ma një me i me ty, se me i me në ikën tjetër. Ma mirë t'i laj qërop aty. Qëvajme. Dhe me thonë si konë vetë që të lujë, vlla. Edhe ti jemi mu që ty. Masi të zera ata dy kurbunat, e kanë morë vesh që punojnë për neve, tash për të 200.000 euro. Tash të përpuni zgjidhje. Çka po do ti? 200.000 euro. E bojme, kallaj. E ti po kesh është kallaj, e qysh? Ja bojmë një paket, një dhuratë të mirë, qështu, se na kurbonat jena në zerë. Ata i kena për veti. Po, këta u kallaj e jeko. Qysh po do ti plane, që për vazhdo? Nesër na ja qojna paketën me dhuratën ma të mirë për mes kurbona. Po që ta lirë morë? Qa është? Edhe kur të shkojnë këta dy kurbona, kur ta qojnë paketën, këta e kanë veç për obligim me na tregu tani. Që to mos harro, këta do vetëm me na tregu që e kanë dorëzu paketën qatë moment. Okej. Edhe tjetra është kollaj. Mbasi po thu ti qashtu, atëherë po veprojmë qashtu. Veç që jep ju pare pak ma shumë, ty në kurbona. Po. Le të punojnë ma shumë, le të dhajnë zor ma shumë për neve, edhe çdo sen krye. Po më farë po hajmuli. Çdo guri e jekum për rrugës. Po me mëna se për po bëjsën të shka. Qa është? Si ka ardhë tash. Goja të bëtha këtyne dojnë. Qa është? Veç pak pare ma tepër edhe gjithçka kryhet. Në i voti. Ne. Po jam i çikas një. Qa është? Vetëm ata duhet me na lajmëru. Këto mos harro, në moment që ta dorëzojnë paketën, ata duhet me na lajmëru. Jo që ta bujmë një herë ata. Unë i Se na duhet me ditë surpriza kur t'i shka na ropi. Unë i tham aty në të rrinë. Deri sa të kryve punë për krejt. Sa ta se din që ka ndodhë. Për shembull. Të menojnë që veç kryjnë punë vogël diçka. Ja, kry. O, Alban! Qa bon, Alban? Se, ju tipa, kujni, i koni, nuk ka dojnë, se unë shumë i mirë, që po punoni shumë djem të fortë një bo. Keni bo emra sa dhe, në rrethinë. Tash e kemi problem na. Çfarë problemi? Ta ta rapt, se erdhi opshtohur atë natë, se ko ka qëti, që ka bo të e ka bo më në amon, një mam. Duhet me bo një kur, thotë më në rapën. Se kanë marrë vesh se ke po punoni për mu, e për tonin. Edhe? Edhe tash, do të me shku me bo një gropë atyne. Po ju, si interesant, që është tek, ju keni me shku me një punë me kry për mu. Unë e kom fotografu dhe kerën e tyne, Po. Se ju në trollat se dhoni as për kerën e tyne, ku cili është. Rrotë parë, me shku me ja lanë qëtë paket, e kam për me dhuratë ata. Qa konë këtë paket? Që ju, si interesant që a konë ta dhe me rujtë se sytë, që kur qelësin atëherë, konë me shëndurë. A bon, me dy durë ka për qashtu. Eh, ja lanë rrotë parë, ti këshyrë, dhe ka dole qëti, nëse përplas. Bloha me dush, këtë unë këshyrë apo vjen kusha që ka u bëmat. Edhe më thërë një telefon mu, ku të kujtë që ka punë, edhe me neq aty deri ku të jenë dikush me hypë kerr. Atëherë më ka zani kush o hypë kerr. E s'ka bo të e ko bo. A bo? Po, E, që shtë, Okej, okej, Alban. unë jo pres. Okej, bra, Alban. E, sa kena mu pagu për këtë dërgesë? 10. Thaj, qka? 10.000 kohra të buta. E donë Zhegrova, nuk i fiton këto palë. E mytë të laduna për fushë, o ba. Ju fitonim si shpejt. Dhe me thonë, minutin e keni, 1.000 euro. Hajde, o bo, pra. Bravo, bra, Alban. Hajde, kaloni. Që kjo që Dardan, shumë e letë po mdoket. Po Sultan, a i kanë qështu? Normal se s'ka shti shumë se këta nga hufta. Këtë famolli. Edhe lenë që ato, pak, pak, i nëzojnë policia, ja hopi kerrën një në shpi, hajtë se se e shesh, të arbinojnë që ato, që ato këna më najt pak. E këshyrën pe largit. Shpo me nënë ti me i mbërta, me vro njeri me i mbërt. Jo, pa më jo. Edhe i qesin për loje, qesin për lige, ja kallëzojnë venin ku e kanë. A që tha, na tha ky neve lenë të guma para aty. Se ka kërë së një shtinë, ato punën më është një kerë. Sa të me e qëme. Po, vlla, vlla, sa të notën menojnë për shtë varsanet, që shumë ja bo, te ja bo. Duhet që të më rëndëm. Vlla. E kerrën ti ka ma larg. Kerrën që të pak ma larg, do e shvinë në komë. Hajde. E që e këthej sa pe që dima. Hajde, o bo. Leshtu, leshtu. Unë për marrë qanë. Ai i sigurt. Po, po, që që kështë. Bën rolje, bën rolje. Let's go, go, go. Ja, i da. E thirë Ergonin t'i kallzoj. Alo, Alban. Po, qashtu qysh the? S'po largu. Hajde bo. Hajde, qëtë me po, ba? Hajde. Ja, mein Schatz, wir fahren jetzt nach Hause. Und dann gibt's gleich Essen, ja? Po Dardan. Po po hyp një gru në kerr. Qa më mëre? Një gru me fëmijë të hyp në kerr, o Dardan. Po garant është naj farë droge tash e nxonë policia se... Po po shkam bare, po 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 po. Po po qa kem bo? Shoj Sultan! O, ku ku ba Alban? O, zotit ba, bra. Atjem, qa mo? Që sa o, Alban? Qa ndodhe? A kryt punën? Se s'më me kallzu, Alban. Qa mi kallzu? Punën e pa qa me bo? Qysh punën e patën qa me bo? E qa ki, që se të sot, qa u bo njeri? A dhe kush u konë të hypë në kerr? Kush? Harapi? Jo, a u konë të... Kush qa u bo njeri, kallzo se U konë një gru me... Fol mre! Një gru me një fëmijë u konë të hypë në kerr. Far gruje mre? Një gru me një fëmijë të vogël u konë të hypë në kerr me zotin rob. Ju mre, keni gabim, keni bo naj sen. Që të kërë dhejtë? Ke rezi, a ke? Që ke Alban, rezi? ke rezi, Alban, o konë. Ta mund ka hypë, aja ka eksplodu, Alban, kitë najri ka qu. Zotin rob të. Na ke bo vrasës. Një grus me një fëmijë. Alban kena mirë gru me fëmijë, Alban. Që të sot, një go. Alban e kena mirë gru me fëmijë. Një go. Ne e ki vranë, nuk e kam vranë. Ne e ki shtia të bomën. Se s'ke kallzu që a bomën. Se s'ke kallzu që të më Soft tash, kjo punë ka ndodhë. Zoti. O, Alban, shumë që si, o, Alban, i këna qu najrë, o, Alban. Unë i korë. Tele ndodhe këtu në Gjermani. S'ka të na herë, veç mirë, mjallë, nuk ka. Ai ku ka ty? Nuk e marrë dhe nuk... Po s'keni vetë, mërë, po s'keni vetë, s'keni vetë kur gjo! Morë këtu me mytë gru me fëmijë. Jo më me punu, jo më po më vrasës. Jo me mytë gru me fëmijë. Jo me mytë gru me fëmijë. Po, as na s'kena vesht me myta tonë, ai të kuptu. Po të së të. Një go, një go, një go. Që, një go tash. Kjo punë ka ndodhë. O, vlla, kjo punë ka ndodhë tash. Nuk mund me kthy mrapa kur qysh. Dhe so, unë ju rri mrapa sa të muj. Ju du të më qetësu me morë vetën me të mirë. Mos me dalë kërku një herë. Atëherë këqyrim që po veprojmë për para. Ti e vra vetë, ti e ki vra. S'e kom vra, ti e ki vra. Ti e ki vra për me gru. Unë nuk i kom vra të. Vetëm se të somë. Ti e ki vra. Unë s'i kom vra të Alban. Unë s'i kom vra të Alban. Rregull, burra, të mu s'më vjen mirë çka ka ndodhur, menova se i barapi, jo gruja ti. O, qysh barapi, ha? Po kjeri ti në konë. Po, të më më në tregu, ne. Qa po të me tregu ju, thet aman i mu, për pare po bëni të çka vlo. Po, mos ju marrë me me njerëz. Jo më me punu. Sa ndodhin këto sene Gjermani ndodhin. Po jo më ndodh që është Alban. Ti i ki vra, ta unë nuk i kum vra. Ti nuk e din tashmë çka po. Ka ndodhur kjo punë, Alban. Ti mundet me shti dhe. Ti i ki vra ata. Unë s'i kum vra ata, për ty zotit vra. Ty zotit mallkuft. Ty zotit ta nxi ftyrën, ta nxi vorrin, se unë nuk i kum vra ata. Unë se o kum marrë shpirtin atë, në ti o ki marrë shpirtin atë, me jo, në për zotit voftë ty. Qetëso, qetëso, ti nuk ka ndodhur, ti më përshi. A vo? Oj, voftë. Shko, te shpia, qetëso. Nuk mund me kthy. Nuk mund me kthy, pe di se s'mund me kthy. Ka ndodhë. Ti të kisha vra me mujt me kthy, unë se kisha vra fëmin e vogël. Me një unë atë. Po s'na se kem ditë o burë, s'më na vjen mirë, po ka ndodhë tash të punës. Tash do të me shti këtë tim dhe, mos me fol me konin, me nek mrena, mos mu ha poshtë e nalë, dhe sa të marrë në vesh. A kam qa u bon se ko S'ka marrë të vesh, ata kanë dek. Ata ti i ki myt, ata. Nuk i kom myt unë. Ti i ki myt. Po, unë ju veta si njerës. Ju i një këni thonë jam gatshëm për çdo punë, e puna ka qështu në Gjermani. Po jam gatshëm, po jo me myt gru me fmi. Jo me myt gru me fmi. Po ndodhë të sene, sa sonë që kom pas në me me myt gru me fmi. Ata kom të thonë. Ti i ki vra. He Sultan, he Sultan. Ti i ki vra ata. Ti i ki vra ata. Ti i ki vra. Ti i ki vra ata, jo unë. Ti i ki vra. Ti i ki vra.